Po ashtu besoj që dhe vetë komuniteti ka një avantazh konkurrues po aq sa edhe kapitali, apo jo? Patjetër, po funksionon në këtë formë. Pra në rastin konkret sot që flasim, unë kam shumë persona që më kontaktojnë për shërbime, produkte, biznese të ndryshme, dhe duke qenë që unë e drejtoj një komunitet së bashku me gjithë kolegët e mi të tjerë, nëse mua më vjen një kërkesë apo një ofertë për një shërbim, unë fillimisht do ta ndaj këtë me persona që janë pjesë e këtij rrjeti, sepse mua gëzohem dhe gjithashtu krijohet një frym dhe një energji shumë e mirë kur një person me cilin ti bashkëpunon fillon të forcohet, fillon të krijojë kapital, fillon të krijojë biznes të suksesshëm, sepse vetëm në këtë formë mund të krijosh edhe ti biznes të suksesshëm, sepse fakti që ti je pjesë e këtyre njerëzve, këtyre bisedave, do të ndihmoj ty që të bësh, po themi, një nivel më sipër në karrierën tënde profesionale. Kështu që për mua rrjetëzimi, kontaktet janë baza e të bërit biznes. Nëse nuk njeh asnjë, nuk ke se si të shkosh te klienti, pra askush nuk do të njohë ty.